Është një ndjesi shumë e mirë të jesh pjesë e klubit të Interit. Është një ekip që ka vlera, ka cilësi edhe shikoj me kalimin e kohës. Në fakt nuk e kam njohur më parë, kam njohur në momente që ka luajtur me Teutën. Aty ishte hera parë që e njoha Interin si klub. Shumë të mirë, e kam shijuar shumë. Jemi stërvitur mirë me ekipin edhe shpresojmë të vazhdojmë kështu. Te ky ekip mendoj që është një ekip shumë i mirë për t'u përshtat, për të tregu veten time, si lojtar i ri që jam, edhe do bëj maksimumin për të dhënë më të mirën time këtu. Është hera e parë që kam vizituar Andorrën dhe është një vend që më pëlqen me të vërtetë shumë, i qetë, i bukur, ka shumë gjëra të bukura për të parë. Është një ndjesi shumë e mirë dhe do të tregoj vlerat e mia më të mira që të përfaqësoj edhe vendin tim. Duke parë mënyrën si po stërvitemi edhe ekipin, me vlerat që kemi, mendoj që do të japim maksimumin çdo ndeshje dhe të fitojmë kampionatin, të arrijmë të parët. Vizitoni dyqanin ton, kjo fanellë mund të jetë e juaja. Sere Mes.